Alban Semaku, 38 vjeq nga lushnja është gjetur i vrarë paraditën e kësaj të djele, pran lumit shkumbin në zonën e peqinit. Trupi i pajetë është identifikuan nga e oma e viktimës. Semaku i cilit deri në vitin 2011 një bëdhjet, si pas policis kam bajtur emrin Elton Mermali, është gjetur i ekzekutuar me dy plumba në lagjen qezm të peqinit. Dëshohet se a i mund tjetë vrarë në orë të mbromje së të shtunës. 38 vjeqari është një emër mjafti njohur për policinë, pasi ka i qënë antari bandës Aldo Bares. Në vitin 2006, a i ishte ekstraduar nga Italia, pasi gjukata e lushnjës kishte vendosur në dajti masën e siguris arrest me burg, për veprën penale të vrasjes në kuadrë të organizatës kriminale. Në vitin 2015, 38 vjeçari ishte arrestuar në flagrancë në lagjën Gafur fur pasi kishte kanosur me amëzjarë një personë. Gjatë kontrolit atëherë ju gjetër dhe ju sekwestruan një pistolet, një krëhër me fisheksi dhe disa doza heroine. Disa muaj pas kësa i ngjarje, Gjukata e Lushnje se edënoj me 6 vjet e 8 muaj burg për prodhim dhe shqitje të lëndve narkotike, mbajtje të armëve luftarake, si dhe kanosje. Alban Semaku e kishte përfunduar dënimi në burgun e Peqinit në 6 maj të këti viti. Hetimet e policis për vrasjen janë përqëndruar në të shkuarën e Alban Semakut si antari bandës Aldo Bares.